Shtetet e Bashkuara kanë kërkuar për të parë një anpushim të përkohshëm në Gaza. Delegacioni amerikan në Kombet e Bashkuara ka propozuar një draft rezolut në Këshillin e Sigurimit lidhur me këtë. Gjithashtu paralajmërojnë Izraelin kundër pushtimit të qytetit të mbi popullor të Rafah në jug të enklavës. Shëbat kanë shmangur vazhdimisht fjalën e anpushim gjatë proceseve të votimit në OKB lidhur me luftën. Megjithatë, Washingtoni do të vendosë veton për një tjetër rezolutë që kërkon anpushim të menjëhershëm humanitar. Ndërkohë, OKB ka ndërprer shpërndarjen e ndihmave ushqimore në veriun e Gazës. Kjo ka ndodhur për shkak të sulmeve të popullatës ndaj kamionëve me ndihma. Veriu i enklavës palestineze konsiderohet si ndër zonat më të prekura nga kriza ushqimore, ku njerëzit atje kanë përdorur ushqimin e kafshëve për të mbjetuar.